Ahmed Gashi u arrestua para dy ditësh në pas të një urdhi aresti ndërkombëtar nga policia e Kosovës në qytetin e Pejës. Gashi dyshohet për një vrasje që ka ndodhur në vitin 2006 në Bronx të New Yorkut. Viktimat ishte një boksier i njohur të pamit të cilit po ishini. Ahmed Gashi dyshohet se në vitin 2006 në Bronx të New Yorkut privoi nga jeta me armë zjarri boksierin i njohur nga Mali Zi Kemal Kolenovic. Aso kohë 28 vjeçar. Rasti raportohet se kishte ndodhur në orat e hershme të mëngjesit të 31 dhjetorit ku një grup personash filluan sulmoshin në një cep të lagjes amerikane ku pjesë e grupit ishte edhe Ahmed Gashi. Policia kishte konfirmuar se Kolenovic kishte ndërhyrë në përpjekje për të qetësuar situatën, por përpjekjet e tij shkuan hujq pasi Gashi dyshohet si mori jetën boksierit, ndërsa i njëjti ishte kthyer me shpinë. Policia shton se Ahmed Gashi kishte mbajtur një tik gjatë paleshjes, po ja kishte hequr atë nga duart. Ai tha se më pas vrapoi drejt automjetit të tij sportiv, rrëmbeu një shkop, pasi edhe me të nuk kreu puna, e shkoi në automjetin e tij, mora armën e zjarrit duke gjuajtur me armë turme. Do të shtonë kapën dhe boksierin i cili ishte kthyer në shpinë kur u godit nga plumbi i Gashit. Kolonovic ka ndruar jetën sa transportohen me ambulancë spital. Djali im ishte një boksier profesionist, ai nuk ftoi në rrugë, unë nuk mund ta besoj se ai ka vdekur, ishte shumë i ri, citohet këtë nëna e të ndjerë. Dhe vetura me Gashit është konfisuar nga policia, ndërsa ai vazhdonte të kërkohej.